Nxënësit e shkollës Muçodelo promovojnë gazetën shkollore dhe diskutojnë për gjuhën shqipe dhe qytetarinë digjitale. Në mjediset e Blu Televizion, një grup nxënësish të shkollës nëntëvjeçare Muçodelo patën mundësinë të promovojnë gazetën e tyre shkollore, një iniciativë që pasqyron krijimtarinë dhe punën e tyre në fushën e gazetarisë. Gjatë këtij takimi, nxënësit diskutuan dhe për rëndësinë e gjuhës shqipe, duke theksuar nevojën për ta ruajtur dhe përdorur atë në mënyrë të pastër dhe korrekte, si në komunikimin e përditshëm, ashtu dhe në hapësirat digjitale. Ky është e botimi dhe trashëgimia që e vitit të kaluar, të klasave të nënta, që morën pjesë edhe në konkursin e gjuhës vitin e kaluar, por ne kemi zhvilluar atë më shumë si në formë ashtu edhe në përmbajtje. Shkrimet që kanë marrë pjesë në këtë gazetë janë zgjedhur me kujdes ndërmjet konkurimeve të shumta të nxënësve të talentuar të shkollës tonë, dhe kjo qasje ka bërë punën tonë akoma edhe më serioze. E gjitha kjo punë na mësoi të gjithëve ne të aftësohemi më shumë në kërkim, në analizë dhe mbi të gjitha në punën në grup. Një tjetër temë e trajtuar ishte qytetaria digjitale, ku nxënësit ndanë mendimet e tyre mbi mënyrat e sigurta dhe të përgjegjshme të përdorimit të internetit dhe rrjeteve sociale. Ata theksuan rëndësinë e sjelljes etike në botën digjitale dhe ndikimin që ajo ka në jetën e tyre të përditshme. Personalisht mendoj që teknologjia na ndihmon në shumë aspekte, si për shembull reflektimin, ku ajo mund të na ndihmojë për ndërgjegjësim ndaj leximeve të librave. Personalisht kam hasur shumë artikuj të cilat promovojnë leximin e librave dhe theksojnë se leximi i librave ndihmon në një perspektivë ose në krijimin e një perspektive të re për jetën. Duke u futur në botën e personazheve, ne hasim eksperienca të tjera dhe gjithashtu jemi më të ndërgjegjshëm ndaj ngjyrave që ka bota jonë. Na ndihmon me mësimin dhe edukimin, duke ofruar informacione të sakta dhe të shpejta për fusha të ndryshme nga shkenca deri tek letërsia. Aktiviteti, përveç se një përvojë e vlefshme për nxënësit, shërbeu edhe si një mesazh sensibilizues për të gjithë të rinjt mbi fuqinë e fjalës dhe komunikimit në epokën moderne. Ky projekt vjen si pjesë e konkursit kombëtar të gjuhës shqipe, i realizuar midis nxënësve të klasave të nënta në të gjithë vendin tonë.